juridike, mendoj që nuk ka pas një pritje tjetër reale që vendimi i gjykatës kushtetuese ka me qenë se sa ky që ka dalë, madje edhe kur kemi diskutuar herën e fundit këtu në këtë studio, bashkë kemi thonë që ky ka me qenë në një mënyrë vendimi, tash vetëm pritet me pa deri ku e kthen gjykata kushtetuese procedurën mbrapa, e kthen vetëm te nën kryetari i komuniteteve jo shëmic, jo serbe, apo thjesht mundet me i kthy edhe pej procedurës mase që u zgjedh kryetari tutje, kjo mbetet me opopë, me shumë gjas ka me u kthy procedura që dy nën kryetarë të komuniteteve jo shëmic të zgjidhen në pako që ka ndodhur gjithmonë me u zgjidh ashtu, edhe normalisht i ka përcaktuar që në një farë mënyrë kujt i takon, qysh e përcakton edhe rregulloria e kuvendit, po njëkohësisht edhe kushtetuta, qysh përcaktohet se kush ka të drejtë me propozu kandidatin për ka fatin shtesë që gjykata tha që kjo hyn në fuqi tek pasi që ne ta bëjmë publik këtë. Nuk është shtesë kjo afat. E zgjati masën realisht. Nuk është afat shtesë. Domethënë, nëse llogarit 30 ditën që e ka dhënë fillimisht me vendimin para këtij, edhe ai ka llogarit sa ditë janë konsumuar atij afatit, edhe ato ditë që kanë mbet nuk numërohen domethënë prej ditës kur është konsideruar në mënyrë jo kushtetuese që kuvendi është i konstituuar për asaj dite, domethënë që aty ka përfunduar afati, që është llogarit, i kanë mbet 12 ditë. Ka dha afat shtesë, sot është që tha, zgjasim masën deri në ditën e publikimit të këtij vendimi në sepse masa ka qenë deri sot në gazetën zyrtare që i bie që mosa ka qenë deri sot në fuqi. Mosa ka qenë deri sot në fuqi, edhe kjo mos është shty për shkak se derisa të publikohet vendimi, nuk konsiderohet që është i plotfuqishëm. Momenti kur vendimi publikohet, konsiderohet që është i plotfuqishëm edhe fillon pastaj afati 12 ditor. Ajo që është më rëndësishme është që duke, domethënë gabimi që po ndodh, domethënë seancën e fundit të kuvendit, që nuk u zgjedh nën kryetari i 5 i kuvendit, që është pozita më e parëndësishme në kuvend, domethënë si me qenë deputet, si me qenë nën kryetari i 5, kur farëndësie nuk ka. Edhe çka po bëjmë sot ne? Prej asoj dite deri këtë ditë që jemi sot, vazhdimisht po e faktorizojmë listën serbe, të e marrë në diskurs, në diskutim, po ja ndihmojmë gore listës serbe në zgjedhjet lokale, edhe kur dëvimi në fund me bëni analizë, a më e rëndësishme është me u paskry çfarë ditë kuvendi, të zgjedhën kryetari i listës serbe, apo ato që po e bëjmë sot, një listë serbe që po e favorizon, domethënë